Personit në fjalë, mm -hmm. që ato takime, a ke vrejt naj tendencë që me bo ju me vazhdu naj, me kriju naj sen jashtë? Jashtë? Se i përmene të lidhe njëkohësisht në postim. Kush e ka qitë edhe çka ka dash me thonë me atë sen, nuk e di. Atë foto e kam pas veç katër persona, do me thonë, unë e Diana edhe dy persona në fjalë. Pse tash Nuk e di pse, veç jom, do me thonë, mas shumë të jom prek, jo ashtu të jom prek, po kom reagu mas atij komenti që ka ndodhë aty, se unë e fakt që edhe mrena edhe jashtë jom komentu edhe brenda bigut sa s'kom nejt unë, mujin e fundit do me thonë veç emri jem u përmend, disa mo hina edhe 24 orë ashtu. E, Nuk u kon ai sen e re për mu, unë nuk jam asi tipi që, do me thonë, bëj drama e i qes senet nëpër storje, bëj sqarime, reagime, edhe pse kom pas shumë mesazha shumë të keq që më kanë shajt njerëzit për lidhjen që ka pas ish personi me banorën e Bigut, e, Do me thonë, s'kom reagu, po vetë fakti që ai koment diqysh m'u dok shumë toksik edhe m'u dash me bo një sqarim edhe jo veç për veti, po për njerëzit që më përcjellin mu, për njerëzit e mi, për suportuesit e mi edhe se tek e fundit unë jam artiste, vëmendjen nuk kam pse me marrë prej dikujna tjetër kur unë muj vetë me prodhu, se unë jam vetë prodhimtare, a din, e muzikës, kështu që qaj u kon veç. Sa takime janë konë përpos atij që e pamë fotos, për një pe din? Qatë periudhën mas bigut? Mas bigut.